Përshëndetje, në lajme ndër të tjera do të ndiqni largimi I popullsisë dhe sidomos të rinjve porit sfidat e tregut të punës në qarkun e Gjirokastrës. Bizneset kanë edhe 2 muaj kohë pasi tashmë është vendosur se si do të ndalohet prodhimi, tregtimi dhe importimi I qesëve plastike. Kalimi me mjete motorike drejt shtetit fqinj Greqis do të jetë I pamundur në 24 orët e ardhshme për shkak të grevës që do të zhvillojë dogana fqinje. Ka startuar në Gjirokastër java e fëmijëve ku organizatorët e saj kanë planifikuar një sër aktivitetesh kulturore që do të mbyllen në datën 1 qershor në parkun e Virojt. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim. Përshëndetje, ky është edicioni informativ I lajmeve në Alpo Televizion. Largimi I popullsisë dhe sidomos të rinjve porit sfidat e tregut të punës në qarkun e Gjirokastrës. Ndonse vjet re një rritje e mundësive për punësim, sidomos për gratë dhe vajzat, niveli I ulët I pagave sjell përmirësime të ngadalta në tregun e punës. Largimi I popullsisë dhe sidomos të rinjve porit sfidat e tregut të punës në qarkun e Gjirokastrës. Ndonse vjetre një rritje mundësive për punësim, sidomos për gratë dhe vajzat, niveli I ulët I pagave sjell përmirësime të ngadalta në tregun e punës. Kreditimi dhe sipërmarrjet në zonat rurale mbetet I vogël, ndërsa bizneset e reja përballen me vështirësi. Drejtori I zyrës rajonale të punësimit Eduard Pesha është shprehur se sfidat dhe objektivat e zyrës rajonale të punësimit është që të shtojnë sa më shumë numrin e të punësuarve. Vërtet, ka më shumë gra që merren në punë, por duhet ndim që dhe punë kërkuese të papunë më shumë janë gra. Po të shohim në regjistrat tonë elektronik, ne kemi rreth 50% e punë kërkuesve të papunë janë femra. Po kështu mosha ndikon dhe formimi I tyre profesional, aftësitë e tyre. Pikërisht për këtë dhe bizneset janë më të fokusuara tek femra, sepse dhe natyra e këtyre lloj bizneseve është e tillë që afrohet më shumë me natyrën e femrës. Bashkëpunimi I zyrës së punës me punëkërkuesit, bashkëpunimi I zyrës së punës me punëdhënësit krijon këtë afrimitet dhe kjo do të jetë sfida tonë për të ardhmen. Ne duhet të përgjigjemi punëdhënësve, gjitha bizneseve të cilat kanë vende pune me nivel të lartë, me kërkesa të larta, duhet që të përshtatin kërkesat që ka biznesi me ofertën që ka tregu I punës. Jemi në gjetje të këtyre, ne ndaj bëjmë dhe kurset e kualifikimit, përpiqemi të bëjmë bashkë me biznesin, që ato të mos jenë kurse për kurse, por të jenë kurse që të shërbejë këtyre biznesit. Shifrat të larta të papunësisë po shoqërohen çdo ditë edhe me braktisjen e popullatës në shumë zona, por edhe politikat e gabuara ekonomike, sociale të hartuara nga qeveria Rama. Bizneset kanë edhe 2 muaj kohë pasi tashmë është vendosur se do të ndalohet prodhimi, tregtimi dhe importimi I qesëve plastike. Zëvendës Ministre e Mjedisit Ornela Çuçi ka bërë me dije se në rast konstatimit të shkeljes së këtij vendimi, të gjitha subjektet apo bizneset të cilat rezultojnë shkelës do të përballen me gjoba të ashpra. Bizneset kanë edhe 2 muaj kohë pasi tashmë është vendosur se do të ndalohet prodhimi, tregtimi dhe importimi I qesëve plastike. Zëvendës Ministre e Mjedisit Ornela Çuçi ka bërë me dije se në rast konstatimit të shkeljes së këtij vendimi, të gjitha subjektet apo bizneset të cilat rezultojnë shkelës do të përballen me gjoba të ashpra. Sipas saj, problemi më madhor I hasur në të gjitha bashkitë e vendit është përdorimi I qesëve plastike që janë një prej ndotësve kryesor në të gjitha brigjet e lumenjve. Ky është në fakt një amendim I vendimit të Këshillit të Ministrave numër 177 vitit 2012. Ky vendim ka qenë, por nuk është zbatuar asnjëherë. Ajo që ne kemi bërë është e kemi ripar këtë vendim të Këshillit të Ministrave, e kemi përshtatur me direktivën 720 të vitit 2015 të Bashkimit Evropian për amballazhet plastike, sepse dhe për shkak të negociatave na duhet detyrimisht të përshtasim një sër të legjislacionit shqiptar për këtë çështje, por nga ana tjetër ajo që është më e rëndësishme e kemi përshtatur për emergjencën e territorit shqiptar. Nga aksionet e shumta që kjo ministri ka bërë në këto 6 muaj, kemi parë që një nga problemet më të mëdha që ne kemi janë qeset plastike. Qeset plastike na bllokojnë depuratorët në çdo bashki të vendit. Nga ana tjetër, qeset plastike janë shëmtia më e madhe që mund të shikoni në brigjet e lumenjve. Andaj ne kemi ardhur në këto konkluzione. Dhe nga 40 mikron që ka qenë le të themi limiti I qeseve plastike në vitin 2012 I përcaktuar në vendimin 177, ne kemi amenduar këtë dhe kemi çuar në mos përdorimin e qeseve plastike në Shqipëri poshtë 70 mikron.
Pra është një trashësi kjo, e cila e lejon që plastike të përdoret disa herë nga një anë, por nga tjetër tjetë edhe një material i riciklueshëm që ka vlerë për riciklim. Do të specifikohen që shumë të rëndësishme që ky është vendimi i parë, të paktën në këtë ministri ose në historikun e vendimeve që unë di, që ka ardhur si rrjedhoj e një bashkëpunimi të jashtëzakonshëm të helikës të artë, të bashkëqeverisjes me biznesin, akademin, kërkuesit, ekspertët edhe qeverisjen. Dhe si ka ardhur kjo? Një grup ekspertësh kanë shkruar tek nisma ime këtë propozim për amendimin e këtij legislacioni. Nga ana tjetër është komunikuar me biznesin dhe të tre së bashku, ekspertët, biznesi vetë, shoqata e prodhuesve dhe shoqata e ricikluesve dhe ekspertët e Ministrisë së Mjedisit janë ngritur të tre së bashku në tavolinë dhe kanë nxjerrë këtë amendim. Pra jemi në përputhshmëri të plotë me nevojat edhe dëshirën e biznesit. Këshilli i Ministrave ka nxjerrë një vendim të ri, i cili bën të detyrueshëm pagesën për qeset plastike mbajtëse. Ligji deri pa kohë zbatoi në disa rrjete supermarketesh dhe ishte opsional, por tani e tutje në çdo dyqan apo supermarket do të ofrohen vetëm kundrejt pagesës. Vendimi parashikon ndryshime edhe në sistemin e shënjimit dhe identifikimit të ambalazheve, ku prodhuesit tashmë krahas materialeve të tyre duhet të shënojnë edhe inicialet identifikuese të prodhuesit, datën e prodhimit, si dhe shenja identifikuese nëse qeset janë për përdorim në kontakt të drejt për drejt me produktin ushqimor. Mosbatimi këtyre rregullave do të dënohet me gjoba në vlerë nga 1 milion deri në 1.5 milion lek. Numri i bizneseve private jo bujqësore në Shqipëri është në rënje prej 2 vitesh radhazi. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se vitin e kaluar në Shqipëri vepronin 162.000 biznese, rreth 1.600 më shumë krahasuar me vitin 2016. Por duke parë të dhënat sipas sektorëve, duket qartë se rritja ka ardhur nga procesi i formalizimit të fermerëve. Numri i bizneseve private jo bujqësore në Shqipëri është në rëndje prej 2 vitesh radhazi. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se vitin e kaluar në Shqipëri vepronin 162.000 biznese, rreth 1.600 më shumë krahasuar me vitin 2016. Por duke parë të dhënat sipas sektorëve, duket qartë se rritja ka ardhur nga procesi i formalizimit të fermerëve. Numri këtyre të fundit të regjistruar si biznese arriti në afro 36.000 vitin e kaluar, rreth 5.000 më shumë krahasuar me vitin 2016 dhe afro 17.000 më shumë krahasuar me vitin 2015. Procesi i formalizimit të fermerëve po jep disa rezultate fal vendosjes së regjistrimit sikursh për aplikimin në skemat e subvencionimeve. Gjithashtu, marrja e numrit të identifikimit të subjektit mund të lidhet edhe me nevojën për të shitur dhe faturuar prodhimin në pikat e grumbullimit. Fakti që fermerët janë të përjashtuar nga pagesa e tatim fitimit dhe tatimit mbi vlerën e shtuar, e ka bërë më të lehtë këtë proces gradual të formalizimit të tyre. Nga ana tjetër, shumica e sektorëve të tjerë ekonomik kanë pësuar të kurrje të numrit të bizneseve, duke filluar nga industria, ndërtimi, tregtia dhe degët e tjera të shërbimeve. Po të përjashtojnë fermerët, numri i bizneseve aktiv vitin e kaluar ishte rreth 126.000, 3.000 më pak krahasuar me vitin 2016 dhe 7.000 më pak krahasuar me vitin 2015. Në tregti, numri i bizneseve është paksuar me 5.000 në harkun e 2 viteve të fundit. Në ndërtim për vitin 2017 regjistrojnë rreth 500 biznese më pak, ndërsa në industri rreth 700 biznese më pak krahasuar me vitin 2015. Jashtë sektorit bujqësor, duke se trysnia në rritje për formalizimin e ekonomisë mund të ketë ndikuar në uljen e numrit të bizneseve aktiv. Shumë biznese që arrinin të mbijetonin në informalitet të pjesshëm kanë vendosur të mbyllin aktivitetin. Nga ana tjetër, për të rritja ekonomike ngelet ende e brisht dhe jo plotësisht e prekshme, sidomos për sipërmarrjet e vogla familjare. Kalimi me mjete motorike drejt shtetit fshin Greqis do të jetë i pamundur në 24 orët e ardhshme. Palët greke kanë lajmëruar se do të zhvillojnë një protestë duke filluar nga ora 7 e mëngjesit të datës 30 maj deri në orën 7 e mëngjesit të shenjtes. Me herët është njoftuar edhe për mbylljen e pikave kufitare kakavie dhe ajo e 3 urave. Kalimi me mjete motorike drejt shtetit fshin Greqis do të jetë i pamundur në 24 orët e ardhshme. Pala greke ka njoftuar se do të zhvillojë një protestë, duke filluar nga ora 7 e mëngjesit të datës 30 maj deri në orën 7 e mëngjesit të shenjtes. Me herët është njoftuar edhe për mbylljen e pikave kufitare, kakavi dhe ajo e 3 urave. Në bazë të njoftimit të bërë nga homologët grek, ku thuhet se në pikën e kalimit kufitar kakavie Gjirokastër, si dhe në pikën e kalimit kufitar 3 urat përmet, do të zhvillohet grev nga pala greke, njëkohësisht njoftohet se pikat e kalimit kufitar do të jenë të hapura vetëm për këmbësorët, ndërsa kalimi të gjitha mjeteve motorike do të jetë i bllokuar.
Sipas njoftimit të Drejtorisë Rajonale të Kufirit dhe Emigracionit Gjirokastër dhe Korç, lejohet të kalojnë vetëm komësorët, si edhe ndonjë rast emergjent të papritur. Realizimet në piktur të fëmijëve dhe emocionet e përcjella nga duart e artistëve të vegjël i kanë dhënë një tjetër panoramë zonës muzeale dhe kjo fal ekspozitës së çelur në zemër të pazarit karakteristik. Ky aktivitet shënoi çeljen e javës së fëmijëve dhe organizohet nën kujdesin e Bashkisë Gjirokastër. Realizimet në piktur të fëmijëve dhe emocionet e përcjella nga duart e artistëve të vegjël i kanë dhënë një tjetër panoramë zonës muzeale dhe kjo fal ekspozitës së çelur në zemër të pazarit karakteristik. E pranishme në këtë ekspozit, e cila organizua nga Qendra e Kulturës së Fëmijëve, ishte edhe kryetaria e Bashkisë Gjirokastër Zamira Rami, si dhe drejtori i Agjencisë së Mirëqenies dhe Kujdesit Social Armand Mamani, të cilët janë shprehur se ky është një ndër aktivitetet e shumtë që po organizohen ku pritet të shoqërohen me mjaft surpriza. Siç e kishim njoftuar edhe nëpërmjet mediave, sot filluan ditët e fëmijëve të shpallura nga Bashkia Gjirokastër, filluan me këtë ekspozit fëmijëve të rrethit të pikturës. Është një ekspozitë e cila është realizuar në ambientet e pazarit të qytetit, duke promovuar kështu edhe pjesë turistike të qytetit. Kanë marrë pjesë shumë fëmijë të moshave, kryesisht moshat e vogla dhe deri tani besoj që na shkoi shumë mirë. Është për të vlerësuar shumë iniciativa e fëmijëve. Ne për herë të parë në Bashkinë e Gjirokastrës kemi javën e fëmijëve në kuadër të festës së 1 qershorit dhe pa diskutim që kur frymëzimi vjen nga fëmijët, propozimi vjen nga fëmijët, ne sot i dham këtij objekti të trashëgimisë kulturore një tjetër destinacion që është ideja e krijimit të një galerie artesh dhe performimi i tyre sot ka qenë fantastik. Do të vazhdojmë me tilla aktivitete. Të gjithë fëmijët në 1 qershor ne do të vemi në parkun e Virojit ku do festojmë së bashku me cirkun e Tiranës, por pse jo, do kemi një surprizë për fëmijët me zjarfiksit e qytetit që sigurisht ne kemi jo vetëm dëshirën për t'i argëtuar fëmijët, por njëkohësisht edhe për t'i mësuar dhe për t'i bërë me dije të gjitha ato detyra dhe të gjitha ato orientime që kanë për të qenë sa më të sigurt jetën e tyre. Edhe një herë uroj në këtë startim të kësaj jave që të kemi një javë sa më të gëzueshme me të gjitha aktivitetet të realizuara dhe njëkohësisht fëmijët jenë në qendër të vëmendjes në çdo familje. Aktiviteti madhështor do të zhvillohet në datën 1 qershor në pikën turistike të Virojit, ku pritet një pjesëmarrje mjaft e gjerë, kjo fal kujdesit të organizatorëve, por edhe mënyrës si do të zhvillohet ajo. Simultania e shahut mes nxënësve të shkollave nëntëvjeçare si dhe ekspozita e naturalistëve të vegjël pranë qendrës kulturore të fëmijëve Fato Berberi ishin aktivitetet e zhvilluara në kuadër të javës së fëmijëve që do të kulmojë me festën madhështore në datën 1 qershor pranë pikës turistike të Virojit. Evidentimi i talenteve dhe përzgjedhja e tyre për të qenë pjesë e kompeticioneve më të lartë në sportin e shahut ishte qëllimi i simultantes së zhvilluar në Gjirokastër mes nxënësve të shkollave. Instruktori këtij rrethi pranë qendrës së kulturës së fëmijëve Bojar Puto shprehet se të tilla aktivitete janë mjaft të rëndësishme pasi ato kanë një rol të shumëfisht. Aktiviteti që bëhet në kujdesin e bashkisë për të zgjedhur elementet, është një nga format për zgjedhur elementet më të mirë që do vënë kampionatin kombëtar të fëmijëve që bëhet në datën 16 në Tiranë. Do marrë pjesë edhe Gjirokastra në ciklin luftëtari, do marrin pjesë 3-4 shahistë nga më të mirë, të cilët kanë qenë në kampionatin botëror të shahut, që kanë dalë me rezultate të mira për Shqipërinë. Në botë dolën duke luajtur me shahistë shumë të fortë, arritën të marrin nga 9 pikë të moshës të marrin 60 pikë, ishte një arritje e mirë. Themi se shpresojmë që edhe në kampionatin kombëtar që do bëhet në datën 16 fëmijët dalin mirë. Pra kjo është nga format për të gjetur elementet e shahut janë më të mirët. Esmeralda Longo, drejtoresha e Qendrës Kulturore për Fëmijë Fato Berberi, është shprehur. Janë 2 fëmijë të cilët do ta zhvillojnë këtë simultane, janë David Cani dhe Skerdi Cacaj. Kjo simultane zhvillohet në kuadër të javës së fëmijëve, meqense do të gjitha aktivitetet që Qendra Kulturore e Fëmijëve me rrethet e saj ka zhvilluar, do të zhvillojë gjatë kësaj jave, do të kulmojnë në datën 1 qershor me aktivitetin qendror që do të zhvillohet në parkun e Virojit. Fëmijët janë në qendër të këtyre aktiviteteve, ata i kanë organizuar dhe konceptuar vetë këto lloj aktivitetesh, prandaj dhe gjithë vëmendja do të shkojë vetëm tek ta në këto ditë të rëndësishme.
Ky aktivitet, i cili vjen në kuadër të javës së fëmijëve, është shoqëruar edhe nga ekspozita e naturalistëve të vegjël, për të cilën instruktoria Alma tha. Siç duket qartë, jemi mbështetur në 3 aspekte dhe në disa të tjera që sot nuk janë këtu të paraqitura. Pra është këndi i riciklimit që ne e quajmë këta fëmijë, kemi pasur parasysh moton që këta asgjë mos hedhin poshtë. Duke ditur se riciklimi është çdo gjë që ne kemi mund ta përdorim për diçka tjetër. Dhe mos hedhja poshtë shërben shumë mire për mos bërjen pista ambientit. Gjithashtu tek riciklimi kemi përdorur, riciklimi ka për bazë qelçin, letrën dhe të gjitha këto të tjera që përkasin plastikës. Kemi paraqitur pasaj herbariumet që këta e kanë shumë për zemër. Herbariumet janë ato që paraqesin bimësimin në qytetit tonë dhe jo vetëm në rastet që mundemi t'i gjejmë. Dhe gjithashtu këto tabela, postera që këta i kanë bërë së bashku me mua, janë të gjitha tabela që paraqesin sensibilizimin që duhet kemi për mbrojtjen e natyrës dhe për tokën, për shtrenjtësinë që kjo tokë duhet ketë për ne. Edhe në ditët në vijim, kjo qendër ka planifikuar një ser aktivitetesh, të cilat po mbështeten nga Agjencia e Mirëqenies dhe Kujdesit Social, si dhe Bashkia e Qytetit. Do të flasim në këto momente për sport. Luftëtari ka kaluar një sezon fantastik në kampionatin shqiptar me ardhin e Hasan Likës në kryet e ekipit, teksa nga lufta për mbijetesë bluzinjt arritën në Europë. Kjo ishte një arritje historike për këtë klub që përtej rezultateve pozitive ka dhuruar edhe një futboll të bukur në superioren që vuan kaq shumë në këtë drejtim. Por të gjitha këto bilance nuk vlejnë një rinovim, të paktën jo në mënyrë të menjëhershme. Luftëtari ka kaluar një sezon fantastik në kampionatin shqiptar me ardhjen e Hasan Likës në kryet e ekipit, teksa nga lufta për mbijetesë bluzinjt arritën në Europë. Kjo ishte një arritje historike për këtë klub, që përtej rezultateve pozitive ka dhuruar edhe një futboll të bukur në superioren që vuan kaq shumë në këtë drejtim. Por për të gjitha këto bilance nuk vlejnë për një rinovim, të paktën jo në mënyrë të menjëhershme. Rinovimi i Hasan Likës është duke u vonuar, ndërsa kohët e fundit kanë dalë edhe disa emra që pritet të zvendësojnë këtë trajner. Në një pronotësim mediatik, presidenti i luftëtarit Grigor Tavo është shprehur se gabimet në futboll kushtojnë shumë dhe për këtë arsye po mendon kaq gjatë për të ardhmen e trajnerit apo edhe të futbollistëve. Çdo veprim do të bëhet i matur nga ana jon, pasi çdo gabim në sport të kushton shumë. Prandaj ne do të tregojmë të matur si me futbollistët apo edhe me trajnerin përpara vendimeve që do të marrim, ka thënë Tavo. Ekipi luftëtarit mbylli kampionatin në vendin e 3 të klasifikimit dhe për herë të parë në historinë e tij do të jetë pjesë e kupave të Europës. Me sankthit në pritje të shortit për të mosuar emrin e kundërshtarit, stafi drejtues i këtij ekipi është duke menduar seriozisht për merkaton, pasi deri tani janë disa emra të cilët janë larguar nga ky ekip. Zvendësimi i tyre duhet të jetë i studiuar mirë dhe mbi të gjitha sa më cilësor. Do të kalojmë tek informacionet tona nga bota. Miliarderi Roman Abramovich është kthyer në vendin e ronjve të tij. Pasi skadoi viza britanike, oligarku ruso-hebre ka marrë në shtetësi izraelite. Miliarderi ruso-hebre Roman Abramovich, i mirënjohur si pronar i klubit të futbollit Chelsea, ka udhëtuar të hënën drejt Tel Avivit pasi është pajisur me pasaportë izraelite. Autoritetet lokale të emigracionit kanë deklaruar për BBC-n se zoti Abramovich është konsideruar një person i përshtatshëm për të mbajtur pasaportë izraelite. Lëvizja e oligarkut erdhi pasi skadoi viza britanike, që e detyroi të udhëtonte nga Londra në Moskë, ku nxitoi të shkonte në ambasadën izraelite. Abramovich po përballej me vonesa në ripërtëritjen e vizës. Autoritetet britanike nuk kanë bërë një koment për këtë, por vonesa vjen në një kohë kur marrëdhëniet mes Londrës dhe Moskës janë më të tensionuara se kur, për shkak të helmimit të ish spionit rus Sergej Skripal në jug të Anglisë. Kjo bëri që miliarderi të mos ndiqte nga afër finalen e FA Cup e luajtur në Wembley, ku Chelsea i tij mposhti Manchester United. Mediat izraelite bëjnë ndërkohë të ditur se miliarderit i është dhënë edhe një kartë identiteti në bazë të ligjit të kthimit, që u lejon hebrejve të kthehen në Izrael, dhe personave të pajisur me pasaportë izraelite u lejohet të hyjnë në Britani pa vizë për qëndrime afat shkurtra. Pas Bashkimit Evropian, Rusisë dhe Kinës, një tjetër vend që synon të afirmohet në nivelin e fuqive botërore i ka thënë jo sanksioneve të Shteteve të Bashkuara ndaj Iranit. India deklaroi se do të bindet vetëm sanksioneve të Kombeve të Bashkuara, por jo atyre të importuara individualisht, sikurse kanë bërë Shtetet e Bashkuara ndaj Iranit.
Ministria e Jashtme e Indisë Sushama Serai deklaroi se pozicioni i New Delhit është i pavarur nga ato të vendeve të tjera. India zbaton vetëm sanksionet e OKB-s dhe ato që vendosen në mënyrë të njashme nga një vend, tha Serai. India dhe Irani kanë një bashkëpunim të gjatë politik dhe ekonomik me Republikën Islamike, që është furnizuesi kryesor i vendit aziatik me naftë. Të hënën ministria Serai u takua me homologun iranian, Javad Zarif, të cilit i ofroi mbështetje kundër sanksione të Amerikës, që refuzoi marrëveshjen bërthamore të vitit 2015. Sipas një njoftimi për shtyp të qeverisë indiane, dy ministra diskutuan pikërisht për hapat që po ndërmerr Teherani me palët e tjera të përfshira në planin gjithëpërfshirës të veprimit pas largimit të Washingtonit. India ka ruajtur marrëdhënie tregtare me Iranin edhe gjatë sanksioneve të mëparshme, por atëherë u detyrua të ndërpriste importin e naftës, pasi sanksionet preknin kanalet bankare dhe agjencitë e sigurimeve për cisternat. India është një vend në zhvillim dhe ritmet e saj pritet ta kthejnë atë në një fuqi të mirëfillt ekonomike. Për këtë arsye, shumë fuqi të tjera po përpiqen ta joshin për të siguruar aleancën e saj, si Kina, Rusia, por edhe Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe. Austria ka publikuar masa për ndërprerjen e asistencës për emigrantët. Askush nuk do të mund të kërkojë një ndihmë të tillë për të paktën 5 vjet dhe ata pak që do të mund të sigurojnë duhet kenë njohuri të gjuhës gjermane. Koalicioni i qeverisës në Austri ka publikuar planet e tij për të reduktuar pagesat sociale për emigrantët, përfshi refugjatët, një lëvizje kjo që synon dekurajimin e ardhive të reja. Gjithashtu emigrantëve do t'u hiqet e drejta për të kërkuar përfitime të tilla për 5 vjet. Kancelari konservator Sebastian Kurz, i cili aktualisht qeverisë bashkë me të djathën ekstreme, është zotuar se do të ndjek një linjë të ashpër ndaj emigracionit klandestin. Vitin e kaluar gjatë fushatës elektorale, ai tha hapur se do të anullonte ndihmat për refugjatët dhe të bllokonte rrugët e trafikimit të tyre për në Europë. Ligji bazë që ne do të prezantojmë parashikon se gjuha gjermane do të jetë çelësi për të përfituar ndihmën minimale, që do të thotë se kush ka mangësi gjuhë nuk do të ketë akses tek ajo, tha Kurz ditën e hënë. Njoftimi i kancelarit vendosi Austrinë përballë pjesës tjetër të Bashkimit Evropian, për shkak se rregullat për lirinë e strehimit u kërkojnë vendeve anëtare që t'i trajtojnë qytetarët njësoj. Koalicioni i qeverisës austriak mes Partisë Konservatore Popullore dhe Partisë për Liri nga e djathtë ekstreme u formua dhjetorin e kaluar, pas zgjedhjeve të mbajtura në tetor. Fushata elektorale që i parapriu procesit u dominua nga kriza e emigrantëve. Në vitin 2015, në kulmin e krizës, mbi 90.000 persona aplikuan për azil në Austri, pak më shumë se 100% e popullsisë vendase. Fillimisht refugjatët u mirëpritën, por qasja e vendasve ndryshoi shumë shpejt. Me këtë informacion kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj që qëndruat në shoqërinë tonë. Bashkë miru takofshi.